qen realiste, shqyzuam gjithë mirë. Që vajtëm në grup, po. Vajtëm në grup. Po jo si Kosova, që vajtëm play-off. Okej, okay, ajo është çështje fati pasaj. Por ne dolim të parat në grup dhe po them, po ta them gjuhën popullore, ja bëm izmetin tamam dhe u vlerësuan gjithë anëqët, u fituan shumë të anëqëve, dolim në vend të parë. Kosova kishte një grup më të lehtë që doli që shkoi deri në play-off, por ne ja kemi bërë izmetin dhe do t'ja bëjmë izmetin të dy rrugëve, po themi. E para që është rruga më korrekte dhe më e drejtë që të çon është kampionati, që të fillojmë nga ndeshja e parë, të luajmë, të fitojmë ndeshjen Island dhe të marrim ndeshjet me radhë, ndeshjen e radhës me Izraelin në Tiranë, ku mendoj se do të kemi rezultat pozitiv. E them me bindje sepse është, ta thash, është gjendja e lojtarëve dhe grupi janë goxha optimist. Përballë kemi një ekip shumë të fortë, por shpresojmë dhe mendoj që do të marrim rezultat pozitiv.